Kanali i urave të larta është i pushtuar nga papastërtitë dhe ndotja në të gjithë gjatësinë e tij. Në lagjen numër 15 përgjatë këtyre ditëve, gjendja paraqitet kritike. Është e pamundur të kalosh pranë për shkak të RCR-n që është e përhapur në të gjithë zonën. Disa muaj më parë, në Këshillin Bashkiak u miratua një fond prej 6.380.000 lekë për transportimin e mbetjeve për rehabilitimin e kanalit të ujrave të larta të ndodhur paralel me rrugën Aleksandër Goga. Në televizionin Adrianet është trajtuar shpeshherë ndotja e këtij segmenti si një problem bashkëshoqërues i banorëve, të cilët shprehen se nuk po gjejnë zgjidhje, ndërsa apelojnë për një ndërhyrje sa më të shpejtë me qëllim normalizimin e situatës. Gjithmonë ka qenë kështu. Vetëm ne si qytetarë që këtu e majmë në bajkë, këtu është jo rjetë, për këtu duhet skena për fëmijët për çdo gjë, shpisliku më na merë frika me hymë shpi, ku vim të kaj, që të s'di që të them. Sa herë pastrohet këj gjatë një viti? Sa herë pastrohet, si vim të që vim e jemë me skalatorë që pastrojnë, 3-4, jenë 3 vjeqin, 4 vjeqin, e iqin të duhur bërë. Kryon probleme këj? Janë po pestik është kanali, po s'qepa kanali, po s'kulloj, po për njëti po në vend, që të thush. Po keni bërë ankesë ju që të pastrojë? Pare. Êshtë marë pare të? Iqë, iqë pare. Aktualisht në këtë segment, kanali i ujrave të larta është imbuluar nga kalamishtet duke humbur plotësisht funksionin e ti. Beturinat e hedhura nga banorët e zonës, por edhe bizneset që operojnë në afërsi, e kanë kthyer në një vatër të rrezikshme infeksionesh në mënyrë të veçantë gjatë stinës së nxehtë për shkak edhe të temperaturave të larta. Disa herë janë miratuar fonde, madje është vënë theksi të punë e bërë për pastrimin e kanalit të ujrave të larta, por situata vijon të mbetet e njëjtë, ndërsa banorët vazhdojnë të presin një zgjidhje.